Për më shumë detaje për viktimën e 9 nga koronavirusi në vendin tonë, do të lidhemi tani në komunikim të drejtë për drejtë me reporterin tonë në Vlorë, Jerola Ziaj. Jerola, çfarë mund themi për rastin e Vlorës për 52 vjeçaren që ndrojet mbrëmjen e djeshme sipas njoftimit të Ministrisë Shëndetësisë? Denisa, të përshëndes. Në fakt, ashtu si kurse e theksuat edhe ju, njoftimi ka ardhur mbrëmjen e djeshme vonë, ndërkohë që të paktën nga komunikimet që kemi arritur të kemi me autoritetet shëndetësore në qytetin e Vlorës, na konfirmojnë se bëhet fjalë për një 72 vjeçare dhe që ka qenë rasti i pestë i konstatuar me COVID-19 në qytetin e Vlorës. Bëhet fjalë për një grua 72 vjeçare nga fshati Poroj i Novoselës, njësisë administrative të Novoselës, dhe që ka pasur një historik udhëtimi drejt Lombardis në shtetin fqinj pranë Itali. Mendohet që autoritetet shëndetësore këtu ta kanë pranë Vlorë, ta kanë mbajtur në mbikëqyrje për rreth 10 ditë situatën e saj shëndetësore dhe gjatë momenteve kur zonja ka shfaqur edhe një gjendje më të rënduar, ajo është drejtuar drejt spitalit infektiv në kryeqytet, aty ku edhe ditët e fundit ka qenë në terapi intensive. E në fakt, autoritetet shëndetësore të qytetit Vlorës njoftojnë se vijojnë ende të ketë një numër të lartë personash të cilët kërkojnë të bëjnë tamponin apo provat e COVID-19 dhe në rastet ku vlerësohet e arsyeshme, autoritetet shëndetësore janë duke kryer edhe hetimet epidemiologike për kaca në mënyrë tillë që të kenë mundësim të hetojnë në rastet kam pasur një histori udhëtimi në shtetin fqinj apo kam pasur në fakt kontakte me persona cilët kanë mbritur gjatë 14 ditëve të fundit nga ndonjë shteti i Europës i cili rezulton tashmë në hartën e kuqe të prekur nga COVID-19. Sa ka që të paktën qyteti Vlorës së ditën e sotme është zgjuar me një gjallëri mbi normalen, kjo edhe për shkak të faktit që është njoftuar që fashat e reja orare nga hëna do të ndryshojnë totalisht dhe kjo fundjavë do të jetë në izolim të plot, ashtu si kurse ishte edhe fundjava e javës kaluar. Në fakt, të shumë të në numër janë qytetarët cilët shien në këtë mëngjes në rrugët e qytetit, kryesisht përgjatë bulevardit kryesor, duke bërë shpenzimet e tyre ushqimore, blerjet e tyre në farmaci, apo duke kryer nevojat e tyre të ditës. Në fakt, vetëm pak minuta më parë, pikërisht në vendin ku ne jemi pozicionuar, ka pasur një ndërhyrje të autoriteteve policore të qytetit të Vlorës, të cilët kanë tentuar për të disajtën në herë të rishë përndajnë të moshuarit të cilët grumbullohen në lulishtet kryesore në qytetin e Vlorës. E në fakt, duket se situata, pavarësisht tendencave për të pasur më pak fasha orare në cilën të moshuarit do të mund të qarkullojnë dhe që nga e hëna fare, pra ata do të kenë të ndaluar daljen në qytet, duket se po shfrytëzojnë këto kohët e fundit të lejes për të qarkulluar në mënyrë të tillë që të jenë prezent në qytet për të bërë ndoshta edhe le të themi takimet e fundit me të njohurit e tyre me cilët janë shoqëruar gjithmonë. Mirë, faleminderit, ishte kjo panorama dhe informacionet që erdhen këtë mëngjes nga Vlora. Faleminderit shumë.